Është mbajtur edicioni i 4-të i festivalit Art Without Limit International Film Festival për 3 ditë radhazi. Ky festival është i dalluar për nga përmbajtja pasi trajton storje për personat me aftësi të kufizuar, përmes të cilave synohet të tregohet në një kënd tjetër jeta dhe sfidat e këtyre personave. Në këtë edicion, prej 1000 filmave janë përzgjedhur që të prezentohen 50 filma të shkurt, dokumentar, artistik dhe të animuar, të punuar nga regjisorë, aktorë të dëshmuar, kombëtar dhe ndërkombëtar. Burim Haliti, regjisor, thot se pjesëmarrja e fëmijëve në këtë edicion e ka madhështuar tërë punën që u bë për realizimin e suksesshëm të festivalit. Kam vesh një falendrim të veçantë për gjithë ata që la përkrahin, të fillu prej institucionit Republikës Kosovës, ambasadave dhe gjithata edhe individet po ashtu. Nuk kom që me folë diçka konkrete për shkak që festivali Art Without Limit e cekje dhe flanza që sa po të mbaroj, fillan të nesër me në edicionit tjetër. Nuk ka pushim as një dit. Ne kemi fillu këto video që i panë janë të realizu me gjatë gjithë vitit. Kemi realizu gjatë gjithë vitit, këti viti, kështu që sigurisht që do të fillojmë prapë me video të tjera, ku do të zgjerojmë sigurisht diapazonin edhe hapsiren, do të dalim edhe ma jashtë Kosovës dhe Shqipëris. Për mu, flasin këto video, që flasin shumë, për mu flasin sot në Art Without Limit Kids, ku kemi pas mbi 300 zanës të shkollave të Prishtinës, kryesisht të shkollës Ismail Qemali, ku kam performu disa nxënës me persona me aftësi të kufizuara, dhe më thonë nxënës të klasave tulta, kam performu në piano. Momenti më i veçantë dhe më emocionues ka qenë një prej fëmijëve që ka qenë, nëse zgaboj, me autizëm, i qënë durt në altë dhe gëzohet shumë. Kryeministri Albin Kurti tha se historjet e personave me aftësi të kufizuar do të na mësojnë më shumë për jetën. Jam i lumtur që jam sonte këtu bashkë me juve në ceremoninë e ndarjes së çmimeve të festivalit ndërkombëtar të filmit Art Without Limit apo Arti pa kufi. Gëzohem që nëpërmjet Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit kemi mbështetur këtë festival që është tamam ashtu siç e përshkruani, pra feste diversitetit, e gjithë përfshirjes dhe e shpirtit të paepur njerëzor. Është kënaqësi e veçantë që jemi këtu pikërisht në ditën ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuara për të shënuar atë me rrëfimet e tyre frymëzuese. Do ta veçoj kategorinë e filmave të shkurtër që përcjell mesazhin edhe ti mund t'ia dalësh. Mes figurave suksesshme u gëzova që pash emrin e Elion Palojës nga prilli i vitit kaluar, më kam betur në kujtesë të paharrueshme interpretimi i mahnitshëm i tij në piano, tani nëpërmjet filmit audienca më të gjera do të mund të njihen me artin e tij. Në përmjet artit të shtatë, shoqëria do të njehet dhe çmoj mënyrat e panumërta me cilat personat me nevojat veçanta kontribuojnë në shoqërinë tonë. Të gjithve do të na mësojnë më shumë për jetën në përmjet vetë jetës së tyre. Gazetarja profesional në Radio Kosovë, Lume Berisha, kampioni i notit nga Tirana, Gersi Troka, kampionja në gara me makina, teniserje dhe gjyqtarja profesionale e tenisit, Samire Jupoli, sikurse edhe basketbolisti ynë Egzon Batovsi. Në shtator isha në ceremoninë e lojrave paralimpike Kosova 2023, që këtë vit përfshin 13 disiplina sportive. Ne kemi shtuar shumë fish mbështetjen financiare për Komitetin Paralimpik të Kosovës nga 15.000 euro sa ishte në vitin 2020 në 100.000 euro tani. Po bëjmë gati mbështetje të veçantë për pjesëmarrje në lojrat paralimpike Paris 2024 që do të jetë e para në histori.